Gjatë protestës së tyre, studentët kanë denoncuar me 10 raste të korrupsionit të pedagogëve për notat e provimit, shpërdorim të fondeve publike, por edhe shfrytëzimit dhe ngacmimit seksual. Nisur nga problematika që hasen universitetet publike në vend, Rrjeti Kombëtar i të Rinjve i ka kërkuar kuvendit ngritjen e institucionit avokatit të studentit, i ngjashëm me institucionin avokatit të popullit, apo të komisionerëve të pavarur të të drejtave të njeriut. Ne shikuam së të arsyeshme që të ngrihet një mekanizëm i cili do të shërbejë për mbrojtjen e të drejtave të studentëve. Duhet theksuar fakti që në 28 vite demokraci, universitetet publike nuk kanë ngritur as edhe një mekanizëm të vetëm i cili të shërbejë për të zgjidhur problematikat e studentëve. Kryetarja e Rrjetit të Rinjve, Erviola Osmanaj, shprehet se rreth 25% e popullsisë janë të rinj dhe 129.000 prej tyre janë studentë. Për administrimin e ankesave nuk ka asnjë institucion shtetëror, ndaj e shohin si tepër të domosdoshëm ngritjen e tij. Disa nga fushat ku do të fokusohet e gjithë puna e avokatit të studentit ka të bëjë pikërisht me nivelin e lartë të korrupsionit të denoncuar tashmë nga studentët, dhuna dhe ngacmimet seksuale në universitete, niveli i cilësisë së universiteteve, profesionalizmi, çështjet akademike, administrative, çështjet financiare, kushtet në të cilat sot janë universitetet. Një tjetër shqetësim që ata kanë është edhe karta e studentit. Sipas tyre, projekt vendimi që ka paraqitur qeveria është i pa konsultuar me studentët dhe organizatat rinore. Ndërkohë që janë skeptik në realizimin e saj, pasi në buxhet nuk është parashikuar asnjë fond për këtë shërbim. Ne në fakt e shikojmë pak me shqetësim të pjesën e projekt vendimit, duke qenë se nuk janë bërë konsultime, nga doli ky projekt vendim, nëse ka qenë gati, atëherë nuk ka qenë dëshira e mirë për ta bërë në gjithë këto vite kartën e studentit, por një shqetësim tjetër ka të bëjë me çështjen e buxhetit. Nuk është alokuar asnjë buxhet për kartën e studentit. Në kushte të tilla si do ta bëj kartën e studentit?